Në muajin nëntor u finalizua projekti i rikualifikimit të shëtitores Taulantia. Ndërkohë që rreth një muaj më parë, zyrtarët e Partisë Demokratike Durrës denoncuan ndërtimin e një kulle në breg të detit pranë dy kullave siç njihen nga dursakët. Sipas tyre, shëtitoria Taulantia u rikonstruktua me bujë të madhe, paguar me taksat e qytetarëve, në funksion të një kulle prej 25 katësh. Ndërkaq, Adrianet mësonse është miratuar tashmë nga Këshilli Kombëtar i Territorit ndërtimi një hoteli 16 katësh ngjitur me shëtitorën bregdetare, ndërsa pranë tij pritet të ndërtohet edhe një tjetër hotel shumëkatësh. Ndonse punimet s'kan nisur akoma për njërin prej hoteleve, është miratuar leja e ndërtimit. Dy godinat shumëkatësh janë projektuar si hotele qyteti, por pritet të kenë edhe ambiente të tjera, shërbimi dhe biznesi. Vlera e investimit mund të kapë shifrën 10 deri në 15 milion euro. Ndërsa mbetet për të parë se kur do të fillojnë punimet për ndërtimin e hotelit 16 katësh, i cili tashmë ka marrë miratimin e qeverisë shqiptare.